Testi i drogës në policinë e shtetit ka marrë goditjen e parë pasi 11 efektiv të komisariatit numër 2 që kanë rezultuar përdorues në analizën e parë, kanë përsëritur edhe një herë ekzaminimin duke dalë të pastër. Në analizat e dyta në duar ato kanë kërkuar rikthimin në detyrë, ndërkohë që më sot se kanë nisur bisedimet me strukturat e policisë për gjetjen e një zgjidhje. Ky precedent ka vendosur në pikpyetje të gjithë procesin pasi gjithë efektivë të policisë në të gjitha qarqet janë duke kundërshtuar rezultatet e testimit dhe duke kërkuar përsëritjen e tyre. Ndërkohë, pas Tiranës, Elbasanit dhe Shkodrës janë bërë publike edhe rezultatet e testeve të drogës për efektivë të drejtorisë së Florës dhe të Sarandës, ku kanë rezultuar pozitiv përkatësisht 15 dhe 3 punonjës. Deri në këtë fazë janë testuar efektiv nga 5 drejtori, totali i përdoruesve të drogës shkon në 51. Ndërkohë, ende pa informacion është drejtoria e Lezhës, Durrësit, Berati dhe ajo e Fierit, ku efektivt e tyre ende nuk janë nënshtruar testit të drogës. Shumë prej efektivt të cilët kanë rezultuar përdorues nuk kanë pranuar nëse janë të tillë. Ata kanë kërkuar përsëritjen e testit. Testi i drogës pritet të nënshtrohet edhe oficerët me gradat e larta, e më pas do të vinë ato me drejtorët e qarqeve.